kohë që është në rol. O zoti Kryetar, unë nuk kam dëgjuar në fjalën tuaj që ju t'i keni refuzuar të drejtën zotërisë për të bërë interpelancën. Ky teatri që sapo dëgjuam është i pabazuar në Rregullore. Ju nuk refuzuat të drejtën për të bërë interpelancën. Ju zbatuat Kushtetutën dhe traditën parlamentare. Kushtetuta dhe tradita parlamentare, zoti Kryetar, të thotë që Kryeministri ka të drejtë ta delegojë. Kam 21 vjet këtu, kam kërkuar 40 interpelanca me atë aty, nga të cilat vetëm 2 janë bërë me atë. 38 janë bërë me ministrat që ka deleguar zotëria, edhe ministër për Marrëdhëniet me Parlamentin, edhe zëvendëskryeministër e të tjera me radhë. Tani, zotëri, Kushtetuta e Republikës i jep të drejtën Kryeministrit të delegojë. Dhe në rastin në fjalë... Ore, se s'po të përgjigjem ty fare unë. Pusho ti njëherë, pusho ti, se ty s'të kam refene fare, po flas me kryetarin e Kuvendit. Ty, shko merru me Lulin ti, fërkoje se po tha, po foli Luli, ike ti. Mbaje mirë me Lulin, dëgjo mua, se di shumë Luli si sillje çanta ti. Hes, me mua të merresh ti? Po, O, zotëri, tani, sepse ajo teatri sot i pandodhur prap në 30 vjet, që çohet ky dhe çon me buton një 10 nga këta. Çoni ju, tak, 10 u çun këta. Ça është ajo? Ku është para ajo që u çuan 10 këta edhe u plotësuan 10 firma? Ku është parë kjo? Si është kjo punë? Kështu jepni firmat ju, ma? A, kështu jepni firmat ju, me të shumë në këmë? Po çoni njëherë nga mbështesni nga 28 një. Çoni 28, tash i bëjmë kandidat. Agron Shehaj, kandidat për avokat populli. Çoni! Pse s'çoni ju? Tani të lutem shumë. Kemi 3 orë këtu presim interpelancat, vjen ministrat mbajnë interpelancat, interpelanca s'bëhet. Pastaj thot s'respektohet rregullorja. Deputetët e Partisë Demokratike i çon Goni me buton. Prandaj, zoti kryetar, megjithatë, përsëri për të mos ju vënë ju në pozitë, ka një nen këtu që interpretuesi i fundit i rregullores jeni ju, po e respektoj atë që më thatë ju, që ta hidhni në votim diçka që nuk hidhet në votim, por po ta them, zoti kryetar, dhe ta dini, interpelanca sot quhet e ezauruar, që të jemi të qartë. Interpelancë tjetër për këtë çështje nuk ka. Faleminderit shumë. Procedura ishte totalisht e mbështetur në Rregullore, zoti Balla, konkretisht në nenin 31 të Rregullores, ndryshimi i rendit të ditës. Kur ka një propozim, kur ka një propozim, po jam në favorin tuaj në këtë rast. Kur ka një propozim për ndryshimin e rendit të ditës, propozimi mund të bëhet nga një kryetar i një grupi parlamentar ose nga një deputet në seancë, nëse mbështetet nëpërmjet ngritjes në këmbë të 10 deputetëve të tjerë. Ky është neni 31 i Rregullores, mund ta lexoni. Kështu që tani jemi në momentin kur kemi dëgjuar. Unë nuk e di kush e ka shkruar, unë di që këtë e ka miratuar Kuvendi i Shqipërisë. Jo, është dhe me ngritje në këmbë fjalia tjetër. Ju lutem, të mbaroj fjalën, të mbaroj fjalën, se të mbaroj fjalën si replikë, replika nuk merret në mes të fjalisë. Pra, jemi në procedurën e hedhjes në votim të një propozimi për ndryshimin e rendit të ditës, të bërë nga një deputet i mbështetur me ngritjen në këmbë të 10 deputetëve të tjerë. Në këtë rast dëgjohet një folës pro, një folës kundër. Pro propozimit është vetë propozuesi, i cili e bëri fjalën e vet, pavarësisht se doli komplet jashtë kërkesës. Dëgjuam edhe zotin Balla, folës kundër. Tani kalojmë në votimin me karton. Kush është pro diskutimit, pro heqjes, pro ndryshimit të rendit të ditës, pra heqjes nga rendi i ditës së interpelancës? Kush është pro? Numëroni kush është pro. 28 pro. Kush është kundër? 77 kundër. Abstenim? Nuk ka. Atëherë, vijojmë me rendin e ditës pa ndryshim. Interpelancë me ministrin e Turizmit, Kulturës dhe Sportit, zotin Blendi Gonxhja, kërkuar... Nuk ka replikë, se ishim në proces votimi. Kërkuar nga deputetja Ina Zhupa. Interpelanca kërkohet bazuar në nenin 80, pika 1 e Kushtetutës dhe nenin 96 të Rregullores së Kuvendit dhe ka për qëllim të marrë sqarime lidhur me projektin TID në Durrës, ndikimin e tij në zhvillimin e turizmit, në trashëgiminë kulturore dhe, mbi të gjitha, për pasojat që sjell për pronarët dhe banorët e zonës së prekur. Fillojmë duke respektuar minutazhin e përcaktuar në nenin 96 të Rregullores. Zonja Zhupa, keni të drejtë për të parashtruar interpelancën 7 minuta. Zonja Zhupa. Çfarë replike, ne ishim në proces votimi. Zonja Zhupa, 7 minuta. 7 minuta. Zonja Zhupa, 7 minuta. Sipas Rregullores, nëse nuk e merrni fjalën, interpelanca quhet e kryer. Fjala, fjala nuk merret me forcë. Fjala jepet. Fjala jepet. Nëse unë e interpretoj gabim Rregulloren, atëherë është e drejta juaj ta ankimoni, por jo ta merrni vullnetarisht ose forcërisht. Ju lutem. Zoti Berisha, ju lutem, unë nuk e kam mohuar asnjëherë fjalën as tuajën, as deputetëve të tjerë, por në këtë rast nuk keni të drejtë. Zoti Berisha, në këtë rast nuk keni të drejtë ta merrni fjalën për replikë. Nuk ju është përmendur emri, kemi qenë në proces votimi, ju lutem mos e prishni seancën. Nëse e merrni ju, hapet diskutimi, do ta marrin të gjithë për procedurë dhe për replika dhe nuk fillojmë dot. Jemi në mes të fjalës, ju lutem. Kam besim te mirëkuptimi juaj, zoti Berisha. Nuk e jap dot, sepse nuk e jap dot për replikë, nuk e thashë vetë, sepse ishim në votim, nuk ishim në diskutime, nuk ishim në debate. Okej, kemi kërkesë për 5 minuta pushim nga kryetari i grupit të Partisë Demokratike. 5 minuta pushim.